Përshëndetje nga studia e lajmeve, të dashur televizionist të televizionit Tres, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajmet do të fillojmë me të rejat që ka ndodhur në vendin tonë. Kryeministri Dimitar Kovacevski merr pjesë në forumi global të sigurisë Globex 2023 në Bratislav. Është paraparë që Kovacevski të mbaj fjalim në panel sesioni me temën Balkani po kthehet në lojë, ku në fokus të diskutimeve do të jetë bashkëpunimi rajonal, integrimi i rajonit në Bashkimin Evropian dhe sfida për Europën nga lufta në Ukrainë. U paralajmërua që marginat e takimit Kovacevski të ketë takim bilateral me presidenti francez Emmanuel Macron dhe me pjesëmarrës të tjerë të forumit. Dje në ditën e parë të forumit, kryeministri Kovacevski ka realizuar takim në Bratislav me përfaqësuesi special të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, Miroslav Lajçaj, me rast të theksoj për kushtimin e qeverisë Maqedonisë së Veriut për të kontribuar në avancimin e rajonit, si dhe për paqen dhe stabilitetin e tij. Kryeministri theksoi se vendi ynë është i vendosur për të përforcuar dhe promovuar marrëdhënie të mira fqinjësore dhe përmes dialogu dhe bashkëpunimi ndërmjet dy vendeve është vendosur si një vend që është faktor stabiliteti në rajon. Kovacevski thekson për kushtimin maksimal të qeverisë në procesin e reformave në vend si dhe në procesin e bisedimeve për antarësim të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian duke potencuar se antarësimi shpejt i vendit të Ballkanit Perëndimor në BE do të parandalon të pikat e ngjeshme të rajonit që të prishin sigurin dhe stabilitetin dhe me këtë të apengoj zhvillimin ekonomik të rajonit. Diplomacia energjetike, inovacione teknologjike për energji dhe transformimi energjisë përmes aksionit lokal klimatik janë temat e paneleve me të cilën sot do të rrumbullakësohet edicioni 6 i forumit energjetik Maqedonas MEF. Panelet u papavin fjalimi për shëndetës të presidenti Stevo Pendarovski dhe ish presidenti Kroasti Pemesic. Fokusi i MEF-it të si vjetëm është tranzicioni gjelbërt dhe rezistenca energjetike. Ditën e partë të forumit ju dërgua mesazhe se tranzicioni energjetik si mjet kyç në përballjen e problemeve klimatike duhet të jetë gjithë përfshirëse, të veprojë për të diversifikuar burimet energjetike si dhe të zhvilloj tregje për të ndjekur ndryshime. Maqedonia e Veriut edhe një herë mori konfirmim se ka mbështetjen e Bashkimit Evropian në zbatimin e reformës energjetike dhe se Bashkimi Evropian është partneri i saj besueshëm për përshpejtimin e tranzicionit energjetik. Janë dhënë edhe rekomandime që të sigurohen përfshirja më e madhe e sektorit privat dhe qytetarëve në të gjithë këtë proces dhe të sigurohet projekti me metodologjinë dhe kriteret të qarta përmes të cilave të përcaktohet prioriteti i investimeve. Sot në këtë aktivitet, foli edhe kryetari vendi Stevo Pendarovski. Ministria e Punëve të Brendshme, në koordinim me ambasadën amerikane, realizoi ushtrime e lebet 2023, cili ministri e shek si një fritësim të miqësisë dhe partneritetit të korekt mes Maqedonisë së Veriut dhe SBA-së. Japim vlerësim të lartë për bashkëpunimin strategjik të vendit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën Amerika jep nëpërmjet ambasadës, tha Spasovski. Miqësia me SBA-n është garancë për stabilitet të shtetit tonë edhe të rajonit. Ai falënderoi ambasadorin Angeler për përkrahjen që jep ajo për vendin tonë, tha Spasovski. Propozim iniciativa për ndryshimin të kushtetutës të përgatitur nga grupi i punës, e cila është në Ministrinë e Drejtësisë, pritet të fillojnë në kuvend gjatë muaj qëshor. Këtë e ka deklaruar kryetari kuvendit Ala Xhaferi. Agjensioni MIA thekson se pritja e aktivitetit është për në mes të muaj të qëshorit. Këto ishin aktualitetet që ka ndodhur në vendin tonë, ne lajme do të vijojmë më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. Këshilli i Komunës së Dibrës u mbajti seancën e saj të 26 me rall. Kryetari i këshillit Fuad Spahiu në këtë seancë bëri shkarkimi dhe emërimin të antarëve të Komisionit për çështje mandatore zgjedhore dhe emërimi dhe shkarkimin të emërimeve të antarëve të Këshillit mbikëqyrës për kontroll të punës financiare të ndërmarrjes komunale standardi. Në këtë seancë ishte edhe vendimi për llogarinë përfundimtare të programit të Jug Perëndimor të Qendrës për Zhvillim dhe llogari përfundimtare për vitin e kaluar. Në renditet të kësaj seance në Këshillin e Komunës ishte edhe raporti për realizimin e punës për higjienën publike për vitin e kaluar dhe programi për pastërti publike për këtë vit.
Në këtë seancë mori pjesë edhe kryetari i Dibrës Sekuran Tuka. Informata më të gjëra do të japim në edicionet e tjera informative. Këshilltarët gjithashtu debatuan edhe për disa çështje të tjera që janë në kompetencat e veta. Përfaqësues të Parkut Nacional Mavrovët u udhëhequr nga drejtori Sajmir Ajdini morën pjesë në aktivitete që janë organizuar në Sloveni në lidhje me shpëtimin e rigjbullit balkanik. Drejtori Sajmir Ajdini theksoi se bëhet fjalë për vizitë studimi në Sloveni. Qëllimi kryesor i kësaj vizite sipas Ajdinit ishte monitorimi i rigjbullit balkanik. Nga ana ekspertëve janë përcjellur informata, domethënë se dhe përvoja nga të gjithë pjesëmarrësit. Poshtë delegacionit të Parkut Nacional Mavrovë në këtë vizitë morën pjesë edhe disa parqe nacionale nga rajoni. Komuna Dibër për herë të parë realizon projekt me të cilët parashihen të gjithë elementet të sigurisë në punë për të punësuarit në administratë. Plani për evakuim, trajnim dhe menaxhim me katastrofa që mund eventualisht të ndodhin në objektin e komunës. Në këtë aktivitet detajet u përcollën siç lajmëroi Komuna Dibër nga ana e menaxherit Arment Kasa, i cili siç thuhet në lajmërim në mënyrë profesionale përcolli informatat të të punësuarve në pushtetin lokal. Projekti është shumë me thënës për pushtetin vendor në Dibër thuhet në lajmërimin e komunës. Dërmarja komunale standardi Dibër në ditëve të fundit e realizon aktivitete që ka të bëjë me tejkalimin e problemeve me ujrat që paraqiten në qendër të qytetit. Bëhet fjalë për ujrat që paraqiten tek objekti i ri i cili ndërtohet në lokacionin tek ish komiteti. Drejtori i ndërmarrjes publike standard Burim Kapa informoi se tani ujrat janë vendosur në kanalizim të veçantë dhe qyteti do të ketë probleme me këta ujra që me të vërtetë sillnin probleme në qytet. Aktivitetet janë realizuar tërësisht kështu që pritet edhe asfaltimi pjesës së rrugës ku janë punuar dhe janë hapur kanalet. Asfaltimi do të realizohet sipas përfaqësuesve të standardit me projektin e komunës për sanimin e asfaltimit të rrugës 8 Shtatori. Me startin e muajit prill, dukë shumurit edhe numri turistëve të cilët arrin në banjat të Dibrës Sapa. Rritet numri turistëve si në lokalitetin banjar Banisht, ashtu edhe në lokalitetin banjar Kosovrast. Udhëheqësia e banjave të Dibrës Sapa informoi se ka një numër të madh të rezervimeve si nga misafirë nga vendi ashtu edhe nga jashtë. Kur bëhet fjalë për misafirë nga vendi jon, ata më së shumti janë nga Gostivari, Tetova, Shkupi, Struga, Ohri dhe Manastiri. Por duhet të theksojmë se i madh është edhe interesi misafirëve nga shumë qytete të Shqipërisë. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet. Bashk, miru pafshim.